më blie bulizik që do të monitorojnë jo viktimat ose gratë, por do të monitorojnë personat e ndryshëm këtë rast ata që kanë urdhën mbrojtës nga gjykatat tona. Ajo çfarë mund bëra është një vizitë e vendit ngjarjes banesës që ka ndodhur rasti rrasje së sotme. Ne si polici e gjykojmë raste të tilla. Tashmë kemi disa raste, si rasti i Ferizajit, rasti i Sotshëm dhe raste të rënda, të cilat ne duhet të punojmë, duhet të jetojmë si duhet edhe po ashtu bashkëpunim prokurim. Gjithë njerëzit që kryjnë akte të tilla duhet të marrin dënimin e merituar. Aja çfarë ne dimë është që për i vitit 2021 nuk kemi pas raste të aplikuara në polici lidhe me dhunë familje në këtë familje. Tash ne po analizojmë raportet tona, po shohim çfarë kanë qenë policisë të humbur puna dhe roli i policisë në këtë rast. Në qoftë se ka pas ndonjë lëshim në procedura në punë, normalisht se çdo kush do të jetë para policisë për punën e vet apo për dështimet eventuale që ka mujt ndodhur. Po drejtori kërkem është edhe Akil Xhakova, kampion në judo që policia deri tash nuk e ka lokalizuar. I njëjti sipas bashkëshortës së tij ka ushtruar dhunë. Çka është të bëjë policia në këtë drejtë? Për këtë rast ne do të bisedojmë sot edhe me drejtorin e policisë PS, të shohim ku janë procedurat, sepse normalisht policia nuk punon të vetë vetme, punon bashkëpunim me prokurorin, këtë rast prokurorin familjarën e PE. Askush nuk mund mbi drejtësisë dhe ne do ta qesim selin para drejtësisë, në momentin që ne kemi informacione të sakta për vendrullin e të cilët që janë rastet dhe takimet. Pse? Policia ka rastet ku policët mund të jenë të dyshim. Çfarë do vepre penale? Po vepre penale të dhunës familje, trajtohen dhe jetohen nga inspektorati policori, inspektorati policori i Kosovës. Pavarësisht nga hetimet dhe rrestotet që nxjerrin ata nxjerrin rekomandime, qoftë për suspendim, qoftë për largim, edhe procedurën tutje nëpër gjykata dhe prokurori. Ne si polici vetëm ata që do të gjykojmë secilin që ushtron dhunë edhe secilin që shkel kodin procedurës penale dhe kodin penal publik të Kosovës. Kjo ne do të ndrejtojmë të gjithë barabartë. Edhe çdo vendim gjyqësi, çdo vendim i inspektoratit policor ne do ta zbatojmë. Ku është projekti për BizyLK-t që me i monitoru gratë të cilat raportojnë dhunë? Është thonë nga Ministria e Drejtësisë që ka ndërzuar projektin te Ministria e Punëve të Brendshme, keni biseduar me ministrin, çka keni me bërë për këtë rast? Qeveria e Republikës Kosovës ka ndonjë shumë caktuar në fond mënyrë që më blie bulizik që do të monitorojnë jo viktimat ose gratë, por do të monitorojnë personat e ndryshëm këtë rast ata që kanë urdhën mbrojtës nga gjykatat tona. Ajo çfarë ne kemi bën është duke punuar një ekip nga policia e Kosovës me identifikimin e kompanive dhe mundësitë tona për mi bletë. Von shumë shpejt me shpresojmë që të shkruajmë kontrat për të pas këta bilizik në mënyrë që ata që kanë urdhën mbrojtës nga gjykatat tona të monitorohen dhe normalisht ligojmë sa të pak në parandalimin e dhunës familjes me kësaj rasteve të rënda të vrasjes.